Europeanët si brenda vendeve tyre edhe jashtë veprojnë nën presion. Në momentin që flasim, në Francë keni manifestimet kundra reformës pensioneve. Domethënë, gjithçka kështu funksionon. Funksionon o me drejtësi, o me presion rrugë. Në Shqipëri, presioni i rrugës, e shikoni edhe një herë, ka limite. Duhet funksionon drejtësia vetë është e kapur. Tani, fati që kemi neve në farë mënyrë është se kjo drejtësi sot është vepër e perëndimorëve. Ju perëndimor na thatë në 2016 po e bëtë këtë reformë drejtësi që e votuam 100% në parlament, me 100% të deputetëve. Do ndryshon të jetë shqiptare. Okej, okay, që 2016, 2023, 7 vjet, kjo drejtësi me hope, kemi qenë pa kënaqur, sondazhet të tregojnë. Po vim në vitin 2023 kur sot ka një afer e cila po nuk hetua kjo afer, cila afer mund të hetohet, jo vetëm në Shqipëri, por në marrë botën. Në cilin vend normal, demokratik të botës, ku një kryeministër përflitet për korrupsion të një funksionari të lartë huaj të shërbimeve sekrete, do të kishte një fillim në një hetimi? Po është surrealiste. Donc këtë do të kërkoj sot opozita.